Teuta është shpallur fituese e Superkupës së Shqipërisë 2019-2020, pasi mundi në finale Tiranën. Fituesja e kampionatit dhe fituesja e kupës zhvilluan një ndeshje mjaft të bukur në Elbasan Arena. Të dy ekipet kërkuan ta fitonin sfidën, por në fund ishin djemtë të detit që morën trofeun. Skuadra durrsake kaloi në avantazh në minutën e 21 me golin e shënuar nga Rubin Hebaj. Sulmuesi dyfishoi rezultatin në minutën e 33, teksa pjesa e parë u mbyll me rezultatin 2-0 për Teutën. Në pjesën e dytë, Tirana u përpoq të reagonte duke arritur të shkurtojë diferencën me golin e shënuar nga Jurgen Vrapi në minutën e 75, por durrsakët arritën të ruajnë avantazhin deri në fund të sfidës, që u mbyll me rezultatin 2-1. Duke bërë kështu që skuadra durrsake të fitoi për herë të parë këtë trofe në historinë e saj. Në ceremoninë e zhvilluar në përfundim të ndeshjes, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Arman Duka dhe sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit Ilir Shulku shpërndan medaljet për dy ekipet finaliste, duke dorëzuar Teutës trofeun e Superkupës.